Gjukat e lartë zbardë vendimin dhe rikëthejmë për shqyrtim në gjukat e apelit që është për vullen e pëdës. Në arsuetimin e saj thuet se kolegjit civili gjukatës e lartë vlerëson se rekursi paracitur nga pala kërkuese në këtë gjukim, partia demokratike e Shqipëris përfajsuar nga Komisioni Rritë e Melimit, përmban shka të cilat e bënd të cënueshëm vendimin edhe nga gjukat e apelit të juridikcionit të përgjithshëm. Kolegjit thekson se vendimi dhe nga anë e gjukatës apelit është rjedhoj e mos kuptimi dhe mos identifikimi të qartë të natyres të mos marveshjes, ndërko që është gjukuar duke mos u kryo një jetimi plod dhe i gjithan që me qështje si dhe për mes interpretimi të gabuar të normave të ligjit procedural. Gjithashtu kolegji vlerëson se vendimi nga gjukate apelit nuk plotëson standartet e arsuetimi të një vendimi gjysor të përcaktuar atashme nga jurisprudenca e gjukatës kushtetuese dhe gjukatës europiane të të drejtave të njeriut, Kolegji vlerëson se në kushtet kur gjukata e pelit ka legjitimuar dhe ka pranuar të marrë në shqyrtim, ankimin e paracitur nga partia demokratike e Shqipëris përfajsuar nga deputeti në kelej Dalibejaj, Si pas autorizimit të lëshuar nga kryetari Lulzim Basha nuk ka patur as një shkak të arsueshëm ligjor që të këthen të qështjen për i gjykim, duke lën dhe tyrë gjukatës së shkallës së parë që të verifikoj dhe të konkludoj se kush përfajson ligjerisht subjektin politik. Në këtë ras, gjukata ka kryuar një qërshje të rejt, e cila nga pikpamja procedurale ka devijuar tërsish nga qërshja që është shurtuar në shkall të parë. Kolegji vlerëson se si janë argumentet të mjaftueshme ligjor për të justifikuar prishjen e vendimit të gjukatës apelit dhe e këthimin e qërshjes për i gjukim me një tjetër trup gjukuese.